potparovi Miloševićit, i Šešeli, taj kuna u konaj. Situata në verit Mitrovica si jetë mirë. Atje është destabilizua situata, edhe duhet mundër marë masa mu stabilizua gjendje atje. Sepse vetë fakti që u këthyë rezoluta 2044, dhe me hanë që është një këthim brapa për Kosovaret, për Kosovën. Edhe mendoj që duhet shumë shpejt me marë masa razgjedhjes këti problemi. Ata jënë të njohën për barikada, jo vetëm kësaj radhe, po edhe herave të tjera, mirë po duhet të gjindet shkaku i ardhjes të kësaj situate në pjesën veriore. Duhet të gjindet përgjëtsia, përgjëtsit, kush e kanë shkaktu këtë gjendje, pse ka ardhjeri të këtë gjendje, edhe duhet të ndërmerën masa. Masa duhet nëse jemë, qka e di që jemi shtetë shumë e vërtetë, atëherë ato barikata duhet të tërheqen. Nëse dojmë me të regu që kemi sovranitet mi pjesën veriore të Mitrovicës, a nëse dëshirojmë ta lirojmë edhe të tjerë ta shlirojnë, atëherë nuk di ku po mbesin kompetencat tona. Atëherë na po flasëm se pjesë veriore është e jonja, nësë jem gjendje me menagjuat pjesë veriore. Pasë punë kryeministri, së fjalat e kryeministri, kjo është problemi përgjithshëm. Kjo është problemi krejt Kosovës, po mirë po këtu duhet edhe bashkësia ndërkombëtare ka nëshkalue situatën e Kosovës. Edhe ajo s'ka ndërmarë masa sa duhet për zgjidhjen e këti problemi. Do me thonë, tën kohën veç t'ju bajt problemet, negociatat, diskutime, biseda, pa fund, bir rezoluta, bir zdiqka, po është e përpjet edhe në fund funit, gjendja është aje që ka qenë për para 10 vjetë, 15 vjetë, kur farë ndryshimi këtu nuk ka. Kjo është gjendje shumë i mirushme. Njerëzit për i shosh që i ka një varë salamadia, një varë rahatia, një varë seneve që pjesë verjore e kje gjendjen shumë të keqe i kemi. Gjendje është të keqe. Edhe duhet shpejt e duhet më ndërmarë të shkase për ndryshë mirë, po besoj që me ndihme në aleatëve tonë, si dhe mësë për shtetet e bashkuarët Amerikës, do të arrihet që kjo qashtje do të zgjidhet. Na duhet me ndihmu ata, nuk duhet mu bu këkëfor, nuk mujmi na mu bu ma taftë e ma të zatë që ata, sepse që ata na kanë shlirue, edhe pa për krahin edhe ndihme në ty në shumë shtirë mënët mu arritë diska. Ato fantazmat e ati vëqicit që nuk po mënët me fjetë, me jau për sërbet në pjesën verjore, aja është demagogia, aja është rane tina, ja përnë kuptën se. Dhe dhe mi frikua poplin, kur në kryetar shteti nuk mënët me fjetë të në natën, të omenua për popull, atëhere, qytetarët e asaj pjesë frigohen, thonë, por kur kryetari i shtetit nuk mundet me fjetë, por neve e na me fjetë këtu ratë. Unë me ndaj që qytetarët e pjesës verjore, nuk janë ata që i pejbojnë këto barikata dhe këtë gjendë. Pa të janë arë njerëzit me vite kanë marë banesa, ju kanë dhonë banesat aty, në jenë shpërblu ata, ata tash e kanë obligim ata e në mërcenarë, ata kanë obligim tash me veprunë këtë mjërë kështu që shenë ka veprunë. Dëmonë, pa tjetër ata duhet me dalë edhe me sos kere, edhe me bo barikata se ka marë banesën kushët i samjera. Kjo është kompenzimi i shtetit të Serbisë. Nuk delën barikata ta marë banesën. Ose të mirat që ti kumlonu në ty, apo nga aj që s'flenë gjithnatën e lume atje aj potparovi i Miloševićit, aj Šešelit, aj kujna u kona aj. Lajmi.net